Vllai zbulon bisedat në Snapchat me një djalë, zhduket pa gjurmë 16 vjeçarja shqiptare. Një vajzë 16 vjeçare me origjinë nga Shqipëria shpallur në kërkim pasi ka humbur çdo kontakt me të afërmit e saj nga Fasano të Italisë 3 ditë më parë. Babai dhe vllai i saj janë tetë të shqetësuar për vajzën. Ky i fundit kishte zbuluar disa mesazhe të Lila Mile me një djalë shqiptar në Snapchat, me të cilin ajo kishte muaj që bisedonte. 16 vjeçaria është parë për herë të fundit në stacionin e Fasanos, e veshur me këmishë të kuqe, pantallona të shkurtra të bardha dhe këpucë të zeza. Data ishte 10 tetor, rreth orës 12, kur Lila ka humbur kontaktet me familjarët, ndërsa mësohet se me vete ka marrë edhe pasaportën e saj për të mos u kthyer më prej asaj dite. Të jetë shqetësuar, familjarët kanë kërkuar ndihmën e policisë italiane dhe sipas informacioneve që ata disponojnë, vajza është akoma në territorin italian.